Antonella. Yes. Je shpreur se partnerin e do boss. Në mënyrë që të të plotësoj të gjitha kushtet. Po. Merre tani në telefon dhe kërkoj të të blej një makinë të re sepse kjo që ke tani nuk të pëlqen më. Bëj anti kështu. Shikoj disi është puna. Po s'kam dashur për momentin. Me vërtetë? Jo. Deri na merr në telefon. Po sfida është kështu. Mirë, nëse nuk ke të dashur për momentin, e besoni ju këtë? Ka të dashur. Po e di më që ka të dashur, po hajtë se po ja quajmë edhe këtë që nuk pas ka të dashur, që n'ka fri Antonella. Merë motrën edhe thuaj më duen ca lek, kërkoj një shumë shumë të frikshme edhe dua për shopping. Po bëjan që kështu si dramatike njerë që ajo mos ta kuptoj se për qaj do t'i leka dhe pasaj thuaj disë shpuna duat blinja dy gjëra. Po shumë a duat jetë e quditshme. Po nuk u habit dhe po e kuptoj nuk quet. A si rivdajnë, sa i nuk e pret më shumë. Mi vina kjo motër si mërë tek për ditë, pra ndaj. Kam një njëri që se beson që këtë përket. Madhen, si do njështë 20 vjeqë. Mirë, madhen. Ok. Po pse me nove se për tërin e tjetër? Jam, jam. Sa lek do një ti kërkoj? 5.000. Kutë një tjetë, në e bërë në speaker, vetë mos të të shi këtu, duhet të avdësht besushme. Euro, zemër. Ba e këtu të. Ose lira turke. Gjërd, që apë bë? Një gjo, se më duhet në salek se kam bërë një aksiden, më duhet një 5.000 euro. Qa thuhu, maja? Po. Si aksiden, ma, qa thuhu? Një incident, jo aksident. Me një përsan. I kam dëmtu diçka dikujt edhe duhet t'ja blej. Më makin te, ma? Po jo, mëri që... Një incident. A do mi apërsh apo jo, se do t'i kthej? Ora, si 5.000 euro shi këtu, leni këto. Se po më kërcnojnë. O ma... Tuaj, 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 i këta dojgjë në da. O ma nush, prit, prit. E di që tha, që në kej frikshë më ropë, sot. Ja me të manushi, jemi në emision televiziv të përqafojnë, ishte gjitha një skenim. Ne dhe një shoqa jonë të tu. Që që falenderit, një pafën fala nga shpia, ja Antonella me dhe, si kokë ramonës, po si dhe i këto të tjë. Ma e pak, o si të dhujtë që marë për 5.000 euro. Manush, 2.000 lek që ishte i? 2.000 lek dali, me të bukës. Carë se më ke prishë nëjë makinë ti me dhe të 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 të